E martë, 12 maj 2020, lënda gjeografi, klasa e 9. Tema: popullimi dhe ekonomia e rajonit juglindor. Rezultatet e të nxënit përshkruajnë veçoritë demografike të këtij rajoni, ndryshimet në kohë të strukturës së popullsisë dhe lëvizjet e saj, identifikon veçoritë e vendbanimeve dhe nivelin e urbanizimit të rajonit juglindor, identifikon tiparet dhe drejtimin kryesor të aktivitetit aktual ekonomik të tij, trashëgimi natyrore dhe kulturore të rajonit juglindor. Popullimi dhe vendbanimet. Rajoni ka popullim të hershëm, këtë e dëshmojnë gjetet arkeologjike në Maliç, Tren, Presp, të banuar nga fisi i lirin Kelejve. Ka pasur ritme të ngadalta të shtimit natyror para viteve 45 dhe pas viteve 90. Arsyet e kësaj dukurie lidhe me lindjet e pakta dhe emigracionin. Popullsia fshatare është 70% popullsisë. Librazhdi ka përqindjen më të lartë popullsisë fshatare, 84%. Dëndësia mesatare 75 banor për kilometër katror, dhe në zonat malore kjo dëndësia rrinë në 17 banor për kilometër katror. Qytetet: Korça, Pogradeci, Voskopoja si qendra të rëndësishme kulturore, ekonomike dhe turistike. Ekonomia e rajonit juglindor. Bujqësia dallohet për kulturat e shumta bujqësore, fushgropa e Korçës dhe Prenjasit, gropa e Kolonjës, Prespës dhe Pogradecit. Për drithrat, bimet industriale dhe perimet, zonat kodrinore dhe malsit shuhen për blektori dhe ekonomin pyjore. Industria, dalohet ajo minerare, nxjerrës heku nikelit, kromi dhe bakrit, luginën e shkumbinit dhe sipër, Pogradec, Mokër, Gor, qymërgurin në pelgun e Korçës, e tjerë. Industria si deg tjetër, tekstile, ushqimore, e drurit dhe turizmi, kryesisht ai bardh, historik, breg liqenor, zë një rëndësi të veçantë në ekonominë e rajonit. Trashëgimia natyrore e rajonit juglindor, zona e mbrojtur e Rajcës, liqeni i Prespës dhe parku kombëtar Bredhi i Drenovës.